Mirë se erdhët, ju përshëndesim nga këndu i negatimit, me mëngjesi zonja Vjollca, si gjithmonë një migati me përbërësit. Mirë se erdhët. Mirë se dëgjeta këtu në këndim tënd. Ju përshëndesim të gjithë juve që po na ndiqni, mirë se erdhët në emisionin tonë. Sot do të përgatisim salmon me spinaq, të shoqëruar me grur. Përbërësit për të realizuar këtë recetë janë 600-800 gram spinaq, mbasi ju e dini se spinaqi mblidhet e rrudhet. Taksohet në gjatë kohës së zjerrit. 2 feta salmon, të cilat do t'i presim në kubik, një kokër qep të vogël, një kokër portokall, krip, piper të zi dhe arë moskat, shumë pak përbërës, por me shumë vlera ushqimore, si ke spinaqi, ashtu dhe tek peshku. Unë i kam filluar pak fetat e spinaqit, fetat e peshkut, salmonit, i kam hequr lëkurën dhe shumë e thjeshtë. Lëkura mjafton që ta tërheqim. Po, edhe largohet, dhe mos kur është largohet vetë, ja, po, ja. Do të ta mbash më një herë. Jo, s'është nevojë ta mbaj. Hiç fare, del shumë. Vetëm rëshqit të peshk, ke kemi zgjedhur sepse është një nga mishi i këtij lloj peshku është shumë i shëndetshëm mbi të gjitha dhe që ka një shumë lëshmëri gatimesh në fakt. Do ta presim tani në copa. Vetëm pak hala ka kështu si... Vetëm këtu ke shtyllë në kurizore pak. Tani ta presim në kubik. Në kubik jo shumë të mdhej. Kaq. Në kubik gati 1 cm e gjysmë. Po. Ja. Dhe do t'i hedhim kubikët në një tas. Masil tasin. Do t'u ndimosh, Niki. Të është cipa e fundit, po. Si salmoni, edhe spinaqi, që të dyja duan një kohë të shkurtër në... Për të gatuar në zjarë, po. Ja. Ne pastrojmë pjesën e brëndshme, do t'ja heqësh... S'pas ka, ale ke pastruar ndoshta. Kjo pisa këtu ka halë që edhe këtë s'kemi pëse ta hedhim, nëse ne do t'gatuajmë, bëjmë në një supë, këto i ruajmë këtu. Kemi një pjatë aty poshtë, i heqim këto anët, prapë, edhe për sëri në kubik. Është shumë i freskët, dalot, unë e ndjej që kur e presë. Pa, që tek... Sa po kështë ardhë, po edhe këtë ngjyra dalohet, dhe më thënë, personat që i përdorin shpesh-peshku në familjet e tyre arritë të dalohen se sa i freskët dhe apo jo është, aqë më tepër që është era për caktuse pasaj kur të zi. Shqe si dej lëkura, ha? Ja, dej lëkura vetë vetiu. Ta kapë qik me këtë që mos më rëshqasi. Ja, pra shqe mos i dej. Me salmon mund të bëhen dhe qofte. Me sa kam informacion për salmonin, kemi sjell dikur salmonin në formën e qofteve, të përzirë sigurisht edhe me përbërës të tjerë, por supra mund tjetë ashtu i pjekur, ka shumë një gamë të gjërë në fakt të përdorimeve. Përdoret shumë edhe në ushqimet aziatike që përgatisin me... Me kuskus, me... Ka një mëgar, po tani me grurin që e kemi ne, grurin e kemi të zjerë, e kemi në sopë. Po, është gjysmë i gatuar, unë e ka vendosur. Interesant në faktë se të sjeli me... Tani do të hedhë tek gruri, do të më ndimosh, vetëm duke më gryer e kam larë mirë, me ujtë ngrotë, një kokër portokall, dhe më duhet pak lëkura e portokallit, vetëm pjesa e verde lëkurës, ha? Pa, pjesa e verde. E kam vrasësh. Nuk mund të them që do t'a marinoj, që do t'a lësh shumë gjatë, vetëm para se salmonin t'a vendos në... Për t'u bërë në spinaq, po, se do t'u gatuhet si zjerë bashkë me spinaqin. Këto do t'i bëj supë. E pres në kubik prapë. Edhe pse është pak i shtrenjtë në kosto, krahasuar dhe me peshqit e tjerë, po
por mjafton të dim se çfarë vlera është marrin prej salmonit, sidomos edhe për fëmijët. Ja. Që të jetë më dukshme, unë përsëri mund ta inteligjent. Këtu që të jetë kontrasti i pjatës. Po, tani kemi gati peshkun. Të lajti çik duart. Pjesën e lëkurës dhe portokalli do ta marinosh salmonin, do t'i hedhësh tani? Po, do të hedh gjysmën e lëkurës tek gruri që po zjen dhe gjysmën tek salmoni. Pra, gruri po zjen. Unë do të hedh këtu gjysmën. Ja. Si që shikoni, gjysmën. Dhe pjesën e tjetër. Gjysmën tjetër, do hedh njërë lëngun, pasaj salmoni. Oke. Lëngun e portokallit, thikën. Ja, kemi këtu. Pra me gjithë lëngun dhe me gjithë lëkurën të pjesë e salmoni. Pra, 60 gram lëng, do t'i hedh. Mesatarisht gjysma, kam hedhur dhe pak krip, këtu tek gruri. Dhe këtu, 60 gram janë një filxhan kafeje i mbushur plot. Pa. 50 gram është filxhani kafes, ja, mjafto. E lëm tani në temperatur shumë të ullët edhe për 10 minutat të tjera që të zjeje. E trazojmë pak, ka dhe krip brënda, temperatura është e ullët dhe e merë aromën shumë letë. Tani këtu, për sëria të. Për të shtrydhur pjesën tjetër, gjysmën tjetër, që do të nga shërbej për të marinuar, si të ashtë salmonin. Jo që mos të mbaj fare era peshkën, të jetë aroma e peshkut, po një aromë shumë letë. E kombinuar me këtë aromë e portokallit, zgjedhja është e mirë. Në fakt, portokalli, në çdo gatim që e përdoret, nuk do t'ja hedhë gjysmën, do shta t'ja hedhë qik më pak këtu, dhe i trazoj së bashku. Përsa, për asë për 10 minuta, nuk do t'a lëmë shumë kohë, sepse thash, nuk dua që t'më humbi aroma e peshkut. Aroma e peshkut dua që t'jetë prezent. Ma dje, duket, e shikoni ju vetë nga ngjyra, e lëmë këtu të pushoj, këtu tani i largoj. Ndërko, merim i tani me pjesën tjetër, gjysmën e spinaqit e paske bërgati, e paske prerë në copëzat të mëdha. Në të gjitha përbërësit që i kemi të shënuar në tabelën tonë, mos harroni edhe grurin se është përbërësi, si thuash, si drithri, që do të shoqëroj gjithë këtë gatim të shishëm të salmonit me spinaq në tiganë. Dy feta salmon kemi sot, një portokall, përdorim lëkurën edhe lëngun, 600 gram spinaqi freskët, një qep e vogël, dy lugë gjelle vaj ulliri, krip, piper i zi, arë muskat, sepse kemi spinaqin dhe sigurisht shkon, dhe 100 gram grur të zjerë. Dhe tani, sigurisht që jemi gati për të filluar gatimin. Kemi prerë të gjithë përbërë se që nga duhet, qepën vetëm e kemi gati pa... Po. Si duke duhet në copëzat të mëdhaja, apo jo? Jo, në kubik shumë të vegjel. Në kubik të vegjel, oke. Shojmë temperaturën për të hedhur në të gatuajmë e vajulliri, apo jo? Mund të shuajmë atë zjarin ku kemi vendosur... Grurin. Grurin. Gruri ka zirë dhe... I ka dhe një lezet kjo aroma e portokallit, edhe një gjyre të verë. Një qep të vogën, ose gjysmën e një qepe mesatare. Sa vaj do edhim, vaj ullire? Dy luk vaj ullire. Dy luk. Ja, sa të ngrohet vaj, unë jam gati. Qepën do të ka urdisim një qik, deri sa të zbutet, që mos të na duket shumë. E o dhe vaj? E o dhe vaj. Që ta tresim fare pra qepën? Po, duhet tretur qepa. Është një ushqim që mund të hanë të gjithë pa për jashti. Por, në mënyrë të veçante dhe ato që mbajnë dietë, janë brënda kushteve dhe normave të dietës. Po, mendoja dhe tek fëmijët është një recetë shumë e mirë. Se salmoni ju bëjmë shumë mirë fëmijëve.
edhe kombinuar me spinaqin, edhe se nuk kemi ndonjë përbërës që themi mos ja japim fëmijëve se i rëndon apo nuk i bën mirë. Për moshën, ha, zonja vjen, unë kam përdorur faktikisht këtë recetë edhe për vajzën dhe më ka rezultuar e mirë. Ashtu mendoj për moshën që kanë bioseja me nipin tim, po, janë në rregull. 2 vjeç e lart mund të përdoret shumë mirë, po edhe më parë, megjithëse më parë salmoni është pak i rëndë si peshë dhe janë disa peshqish të tjerë të cilët duhet përdorur ato që nuk kanë shumë mërkurë, thuhet, për të përdorur për fëmijët. Se çdo rezultet e shohim me disa këndë vështrime, zonja Vjollca. Si ta gatuajmë për vete, si ta realizojmë pastaj edhe tek fëmijët. Mirë është kur i gatuajmë që jemi bashkë të gjithë, apo është akoma më mirë. Këtu gjëra pikante nuk ka, grumet i bëjnë mirë fëmijëve. Do të ketë vetëm piper të zi, arë moskat dhe pak krip për spinaqin. Për spinaqin, sepse dim që shkojnë. Në fund fare, qepën, thash, do ta kaordisim një qip. Do ta tresim. Fajdo në gjyrë, për arsye se spinaqin a gatuhet shumë shpejt. Shumë shpejt gatuhet edhe salmoni. Sa të bëmë spinaqin të uli volumin, do të vendosim salmonin, salmonin nga një ngjyrë që është e kuqërrent, do filloj të zbardhet. Si mishpule duket, si i bardhë. Dhe është gati. Një recetë shumë e thjeshtë, shumë e shkurtër. Ideja kushton. Po, ideja kushton. Ideja është e gjitha, se përbërësit janë, le të themi, të gjendur dhe ne mund t'i kombinojmë ato në mënyra të ndryshme. Sikundër është dhe gama e përdorimeve, qoftë të spinaqit që e kemi përdorur në sup krem, në tava të ndryshme, në sallata. Po ajsa dhe salmoni, do të flasim edhe për salmoni, do të kthehemi më njëherë pas publicitetit, të themi se çfarë vlerash ka salmoni, do t'i ndajmë bashkë me ju. Dhe jemi gati tani për të vazhduar dhe për të, si thuash, për ta përfunduar këtë recetë, se sikundër thamë që salmoni dhe spinaqi do të gatuhen shumë lehtë, sepse na duhet të fillojmë dhe me recetën tjetër, po diskutoni me zonjën Vjollca. Ja, qepa tani është gati fikse. Nuk ka më ngjyrë, por është gati. Vendosim spinaqin. Më pëlqen kjo ngjyra e salmonit, sepse është fiks roz, sikundër ne duhet ta dallojmë kur shkojmë e blejmë, për të treguar se sa i freskët ai është. Por do të kemi edhe shumë kujdes kë ngjyra, Niki, nëse e tepron ngjyra është më tepër, do të thotë që peshku është ushqyer me ngjyrë, me ngjyrë. Okej. Një nga dallimet pra ky është tek ngjyra, duhet të ketë një ngjyrë mesatare roz, jo shumë të theksuar, për të kuptuar pastaj se sa i freskët ai është. Pastaj për vlerat, mjafton të themi anvisave, shikuesve që B6-ta, B12-ta, proteina, minerale, fosfor, edhe shumë proteina të tjera, vitamina, janë pikërisht në këtë mishin e salmonit. Dhe këto vitamina do të kemi shumë të kujdesshëm gjatë kohës që ne gatuajmë salmonin, sepse nëse do t'i gatuajmë në temperaturë shumë të lartë, ato shpërbëhen. Shpërbëhen, do mund të omega 3-shi që është pjesë përbërëse kryesore tek salmoni, që kanë sasi shumë të madhe. Pikërisht për ato omega 3-shin ne e preferojmë. Do të kemi shumë kujdes në temperaturë, qoftë kur mund ta skuqim, se ka njerëz që e preferojnë dhe të skuqur, e të pjekur, të tymosur. Gjithçka është në varësi të temperaturës. Unë këtu jam në një temperaturë mesatare. Sa po të tkuret spinaqi, të uli nivelin, ja, u realizua kjo e gjithë. Mjafton që ta trazojmë shpesh her pas here dhe ca nga avujt, ca nga vaji dhe nga qepa dhe ndihmon. Dhe tani është gati. Nëse unë s'do të kisha salmon për të realizuar ato yndyrnat e mira që ne i marrim nëpërmjet salmonit, në këtë moment do të kisha hedhur një dorë me stika pishe. Stika pishe. Por sot nuk është nevojë që t'i hedhim për arsye se kemi pikërisht salmonin që do të na i plotësoj recetën. Dhe nëse një peshk i zakonshëm, ne do të konsumojmë më shumë, gati ke 250 gram, 250-300 gram, dhe kë salmoni do të mjaftohet edhe 130 gram, dhe jemi brënda... Dhe kjo të regon, dhe më thëmë, diferencën e vlerave dhe proteinave që ka këtë peshk. Sepse si qëte, kushton një qik salmoni, por po të fillosh të marrësh lapsin ke dora, nuk kushton fare. Është, jemi përsëri brenda kufive të mundësisë. Këtë lëngë nuk e hedhim? Jo, nuk. Okej. Kaq është. E lëm për pak minuta në një temperaturë mesatare. Tani. Këtu kemi vendosur një tenxhere. Do të hedhim pak krip. Kalojmë tek receta e dytë pra. Po, në këtë recetën e dytë, duke i patur makaronat,
Divela, në tryezën. Dhe çfarë ke zgjedhur? Ke zgjedhur këto flutura që mua më pëlqejnë shumë. Po, dhe do t'i sjell në trajtër një sallate. Do t'i sjell të ftohta. Po. Çka do të thotë, do ta presësh zjerjen në një farë mënyrë? Po, do t'i shplaj. Do t'i shplash, po. Kur përdorim për sallat, gjithmonë ne shkëputim zjerjen e tyre duke i shplar. Do t'i hedh të gjitha. Do të erdhë vetëm 320 gram. 300 gram, mjafton 80 gram dhe porcioni është në rregull për një porcion. Okej, në rregull. Ja, kaq. Me çfarë ti kombinosh? Duket na hahet shumë. Rukola me mozzarella, me domate qershi, me ullinj. Nëse s'do kisha rukolën, do të stopoja këtu, do të hidhja borzilok, dhe nëse s'do kisha peshkun, do të hidhja peshk ton. Dhe çfarë do të hamë? Dhe ishte një kombinim i përkryer. E lodh pak që me çfarë do të kombinoj, mos ta teproj, mos të e kthej një çik peshku. Ja kështu. Dhe ndryshoj pak ngjyrën, pra u bë më i hapur tek ngjyra, si ngjyrë pana do të bëhet e gjitha. Po, është vërtet. Dhe më pas do ta kombinojmë me do ta bashkojmë bashkë me grurin, zonja Vjollca? Jo, bashkë grurin. Do ta shoqëroj gruri këtë recetë. Grurin mund ta vendosim edhe në një tas më vete, pa e trazuar fare. Pra, do ta shoqëroj. Po. Vetëm do të jetë në prezent në tryezë, shkon shumë dhe kombinohet me këtë recetë. Dhe nuk kemi nevojë për konsumimin e bukës, duke qenë se kemi grurin prezent. Grurin e kemi, makaronat i kemi, madje jo, flasim nëse e kemi më vete këtë recetën, pra kemi grurin dhe nuk përdorim bukën. Ja. Gjithçka është gati për servire. Këto janë lëkurat e portokallit, ë? Po. Por, për aq minuta sa e lam ne, kurse si nuk dua në çfarë do lloj marinimi që aroma e peshkut, aroma e detit të humbas. Të më humbas, ë? Vetëm dua si sikur ti marri pak mend ti themi ne, ë? Ka jo, po, edhe te salmoni ka mbështymje se kjo aromë qëndron sepse e ka aromën pak më të fortë se sa peshqit e tjerë. Po, është vërtet. Dhe besoj se qëndron edhe pavarësisht se i hodhën portokall. Ti afroj tani përbërësit e recetës tjetër, ti kemi mbi tryezë, sepse në pjesën tjetër do ta realizojmë, në pjesën e dytë. Tani mi afton që të ndoshta arim ta përfundojmë salmonin. Pak armoskat. Pak fare, armoskat. Dhe pak minuta e lëm aty, besoj. Jo, jo, kjo gati është. Apo ka përfunduar, do ta heqim tani. Kemi mjafton pra sa të ndryshoj ngjyra e salmonit. Në rregull. Do e servirim tani zonja Vjollca apo kur të rikthehemi? Si e kemi mirë? Kur të rikthehemi. Kur të rikthehemi, në rregull. Po bëj një përmbledhje tani të menus së salmonit dhe do të shkëputemi për fleshin informativ, do të rikthehemi për të përfunduar të dyja recetat. Mjaftoj që e nisëm punën për recetën tjetër se na duhet të zgjejmë makaronat, kur të kthehemi ti kemi gati. Ndërkohë, receta e parë e salmonit me spinaq në tigan kishte këto përbërës: 2 feta salmoni, 1 portokall, 600 gram spinaq i freskët, 1 qep e vogël, 2 lugë gjelle vajulliri, kryp, piper i zi, arë moskat dhe 100 gram grur që do të shoqëroj këtë pjatë të shishme dhe shumë të shëndetshme. Do të shkëputemi tani për fleshin informativ. Për fleshin informativ do të shkëputemi në këto momente për të rikthyer në pjesën e dytë. Dhe ja ku erdhëm sërish në pjesën e dytë edhe të fundit të këndit të gatimit për këtë hapësirë të sotme, do të gatuajmë sallatën e ftohtë me makarona, ndërkohë sikundër ju na ndoqët, ne kemi vendosur për të zier makaronat divela. I kemi gati, besoj se ka qenë mjaftueshme minutazhi, aq ishte 10 minuta ishte, pak a shumë 10 minuta. 12 minuta, se i vendosëm më parë. Dhe këtë sallatë do ta realizojmë me mozzarella po shoh që po i pret në kubik zonja Vjollca. I preva. Dhe tani ja me domatet pomodorini apo do servirim fillimisht peshkun. Dhe ju bëft mirë. Salmon me spinaq të shoqëruar me grur të zier. Kemi përdorur dhe portokallin dhe kjo është pjata që është si pjata e parë e jona për sot. Ta provoj pak dhe ju thënë ndërkohë që merresh me 4 lugë vajulliri. Do të hedhim domatet të prera në katërsh. Domate qershi, do të vendosim pak fare kryp, pak kryp. Shumë shumë e mirë kjo receta.
një nga recetat e mia më të preferuara. E ndjejmë edhe aromën e salmonit, zonja Lutsa, që e kishëm me merak. Po. Kështu që është çdo gjë okay. E, pikërisht ne nuk e ndam më shumë se 5 minuta, piper të zi. Vendosim këtu dhe ullint. Po. Dhe të gjithë të përbërës këtu i trazojmë së bashku. Që të bashkojnë mirë e mirë dhe me vajnë të lyhen. Po. Tani, makaronat kanë përfunduar, i kemi kulluar mirë, i vendosim në tas. E shikon pak më rëshit i dora mua dhe këto duke që bëm qik më shumë. I trazojmë së bashku. Me gjitha të nga ngjyra duken që nuk janë te kaluar zjera, se të dalu edhe nga ngjyra, se bëhen të bardha fara. Absolutisht, ja. Duken që janë pak al dente. Nuk duhet atë te kalojmë asë njëherë. Hedhim tani djathën, e lëmë për në fund njëherë. Se kemi dhe pjesën e rukolës. E kemi darë. Presim me dorë. E kemi tharë. Jo, me këshu duka presë. Apo ta presësh me thikësot. Duhet jetë pak më e hollë dhe më i më certë e tjera në shta. Po, rukola e hollë gjithmonë është më e mirë. Tash nëse nuk e doni me rukola, këtu mund të zvëndconi me borzilok të freskët. Dhe nëse nuk do të kishim peshk, unë do të vendosja, do t'i heqë bishtat. Stikat e pishës, në vënd të... Jo, stikat e pishës do t'i heqë ke... Tek pjeta e parë. Ke spinaci. Do t'i heqë peshk ton, nëse nuk do t'kisha salmon. Do të reguloja diçka, do të sajoja diçka tek... Tek salata, e kuptoj. Pra, me qënë se ne i përdorim të dyja... Mund të kisha përgatitur një ushqim vegetarian dhe mund të vendosja peshku në aty. Do të ahedhë në një tas të përbashkët. Në një tas që të ka servirim tani dhe më pas do të ahedhim edhe mozarellën. Duke e hedhur dhe është edhe ajë procesi i trazimit gjithmonë. Ndërkone, me qënë se jemi drejtë të fundimit të recetave, do të na një regjia edhe me koston përkatëse të recetës. Qoftë për salmonin e qoftë për salatën, e kemi nisur me salatën e ftoht me makarona, përse takon kostos, për 4 persona është 410 lek, me përbërësit dhe gramaturën e se cilit përbërës që shihni në ekran. Kjo është kostoja jonë, shpresojmë që t'ju ketë, le themi, frymëzuar si ide për gatimet e sotme, mund t'jetë një gatime shumë të mira edhe për në fundjavë. Ja. Plot ngjyra dhe salata, me të gjitha vlerat. Këtu kemi një porcion me... Me salatën e makaronave dhe... Një porcion me peshk. Si thoni, jeni në regull për ditën e sotshme? Është shumë shëndetshëm mbi të gjitha. Njemi dhe pak me koston e salmonit. E ndjerim grafikisht për kuptuar pastaj në total se sa është kostoja për 4 persona, ama 1.120 lek. Atëherë, më të kemi të bëjmë me salmon. Se më strëmben. Pjestohe për 4, i bie as 100 lek të reja, as 3.000 lek. Po të shkosht a është në restorant salmoni? Êshtë a 2 fishin, do është a dhe 3 fishin. 2 fishin jo, po. Këto ishin 2 receta tona për sot. Falenderoj zënja Vjolca, do të themë si gjithmonë në fund të çdo gatime se e shofë që ti djersit e shkur. Edhe këtu, pasi me grur, do njëri që ishi jonë shumë, vazhdojnë dhe merë me një lukë të vogën dhe shtonë sa të dëshirojnë. Për ta shoqëruar dhe për të marrë dhe drithrat, karbohidratet i kemi, të gjitha, vitaminat, proteinat që duham të marrim në një vakt të shëndetshëm. Kjo ishte sugjerimi i sotëm, mund të falenderoj shumë për idet që na dhe, sigurisht që do të kemi të tjera ide dhe në ditët në vazhdim. Të falenderoj me dhe njerë, ne të të shkëputemi, mos haroni të klikoni në balkanweb.com për të mësuar gjitha recetat e zonjës Vjolca në rubrikën gatimi. Të gjitha i keni aty me shpjegimi për katës. Do të shkëputemi në këtë moment, por mos u largoni, do t'jemi sërish bashkë. Miropafshim.